Divi, dim që ke një raport shumë të mirë me vlezrit veshaj, sidomos me Romeon. Mere sot në telefon dhe kërkoj 2000 euro bord, sepse ke një hall të madh dhe s'ke ku drejtohesh tjetër. O, seriozisht e ke ditë tani? Tani çka trim do bësh, taksi, a? Vështirë zë ke. Tani o këtë, ose do i kërkosh borxh makinën se të shprishur e jote dhe du ta marrësh për një fundjavë se do iki do, ku diun, ka. Ja me të dashur, kush i bën këto pyetje? Është një. Ja lart. Pas ka punë tjetër ai, vë. Po duhet të rish serioz, po e mori vesh që tallesh iku. Jo, si. Hajde, edhe duhet na vësh në speaker. Po si urdhron apo? Këtë fitish. Ora zëma. Po vlaçko. Ço bëno? Ku je vllai? Ne jemi në Spanjë. Ço bëno? Hek në Spanjë ti? Po më isha bënë çka të çelse 12 vllaçko. Më ka lënë makina këtu në Levan vlla. Ja, në Levan, jam me një shoqe. Edhe... Jo, jo, shta makina që kisha unë, po se qa pati, ja pompe ajrit, a nuk e di. Nuk po më dizet, ani, ama në shiko më nisi makina Tirana. Po, makina, qa pompe ajrit? Po nuk më dizet, ovla, kam dy orë këtu, ngella te, ngella në nur, ovla. Ku ja, ku ja, qa unë ja? Në Levan, them, la më nisë, po deshe të kam vla më nisje, se më vjen dhe rena kjo goca, e gënjeva që pari dhe i thëshe ka makinën time. Ha? Dua t'i kiderë në Sarando, ka koncert Noizi, sot duhet vete. Po, vetë sot. Do tani ti makinën. Do tani. Po tani o vllaz, ish kjo këtu po pret në këmbë ka 2 orë, të kam vllaz. Po mirë, do dërgoj makinën time, janë edhe nga dy shoqet e mia, merrim me vet ato. Mbaj ande, do të shëndet. Ore vllaz, jam me mos vi siklet për kokë se jam ato vllaz. Ore spotave më. Po ku ti çoj atë? Po shoqet e po mbaj me vet. Ore kam të dashur këtu ore për kokë plakut. Po nuk vjen ato rimbrapa, po të vrimuni. Ok, do të marrë ti në kamerë që të thuash atkoj që janë shoqet e mia. Mirë. Sa i mirë jo për kokën tënde, o vla. Sa i dashur jo, o vla. Je, je, po të amari vet, jam të iftuar të djelja po hëna. Me ne vinën e më thanë, mere qik dhe Romeon të anisë e ke marrë dhe një të fortë. Më thanë që s'do më hapë një kërë. Ta shofim sa shokim njërë është. Je, je të fare. Të përqafoj, ha, nëse flasim. E pushimet në barë anë Spanjur, ha, po më gënjeve. Po. Mos tani do. Jo, jo, lere. Hajde vëllai, çka ti të thua? E, shok për kokë, ha? Jo, çu Flori, e vërtetove edhe shoqërin. Kam ide ne kishe vërtetuar me kalimin e kohës. Nuk është të mbeti sot. Janë shumë ditë të mirë që të dy dhe me Donaldin.